Këmbët ju zjejnë dhe kruhen. Ky është rreziku që po ju kanoset. Sindroma këmbëve të lodhura, RLS, është një çrregullim i karakterizuar nga një nevojë fortë e pakontrollueshme për të lëvizur këmbët. Njerëzit me RLS përjetojnë këtë nevojë së bashku me ndjesinë e çuditshme dhe të pakëndshme në këmbët e tyre, të cilat shpesh i përshkruajnë si ngjethje, zvarritje, këputje, kruarje, ndjesi çpimi, djegje, dhimbje ose si shkarkime elektrike. RLS mund të fillojë në çdo moshë, madje edhe në fëmijëri, por është më e zakonshme tek njerëzit e moshës së mesme ose më të vjetër. Gratë kanë më shumë gjasa se meshkujt që ta përjetojnë këtë gjendje. E vlerësuar, 5 deri në 15% e njerëzve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë RLS. Cilat janë simptomat e sëmundjes së këmbëve të lodhura? Emërtimi i gjendjes flet vetë. Shenjat dhe simptomat e RLS zakonisht janë këto: një nevojë e papërmbajtshme për të lëvizur këmbët, sikleti i këmbëve, letësohet përkohësisht nga lëvizja. Simptomat zakonisht fillojnë kur nuk lëvizni, si dhe kur shtriheni dhe pushoni ose uleni për një periudhë të gjatë kohore në një makinë, aeroplan ose kinema. Simptomat fillojnë dhe përkeqësohen në mbrëmje ose gjatë natës dhe mund t'ju prishin gjumin. Përdorimi i alkoolit dhe duanit mund të shkaktojë ose të përkeqësojë simptomat. Simptomat e lehta dhe të moderuara zakonisht mund të lehtësohen me trajtime të ndryshme në shtëpi. Raste të rënda shpesh kërkojnë trajtime me medikamente. Kush ka më shumë gjasa të përjetoj sindromën e këmbëve të lodhura? Disa grupe njerëzish mund të kenë më shumë gjasa të zhvillojnë këtë çrregullim. Ato përfshin njerëzit me një histori familjare të kësaj sëmundjeje, njerëzit me prejardhje nga Europa Veriore, gratë në tremujorin e tretë të shtatzanisë, simptomat zakonisht largohen pasi lindin. Njerëzit që përdorin ilaçe të caktuara, duke përfshirë ilaçet kundër depresionit, antipsikotikët, antihistaminet, bllokuesit e kanalit të kalciumit dhe barnat për ndjesitë e të përzierave. Njerëzit me kushte të caktuara mjekësore, duke përfshirë neuropati periferike, mos funksionimi veshkave, sëmundje Parkinsonit, diabetin dhe mungesën e hekurit. Si mund të lehtësoni simptomat e sindromës së këmbëve të lodhura? Simptomat e lehta dhe të moderuara të këmbëve të lodhura shpesh mund të trajtohen në shtëpi dhe përfshin banjot e ngrohta, mund të ndihmojnë në relaksimin e muskujve. Aplikimi i astekëve të ngrohtë ose paketimi të akullit në këmbët tuaja mund të lehtësojnë ndjesinë e pakëndshme. Kushtet e duhura të gjumit, duke fjetur në një dhomë të errët dhe të qetë, duke shkuar në shtratë dhe duke u zgjuar në të njëjtat orare në ditë, duke kufizuar kohën përpara ekranit përpara se të shkoni në shtratë e të tjerë. Gjithashtu mund të jenë të dobishme pasi RLS shpesh shkakton probleme me gjumin. Teknikat e relaksimit të tilla si yoga dhe meditimi mund të ndihmojnë në lehtësimin e stresit të shkaktuar nga RLS dhe lehtësimin e simptomave deri në një farmase. Ushtrimi i rregullt është gjithashtu i dobishëm, por stërvitja intensive nuk rekomandohet, sepse mund të përkeqësohen simptomat tuaja. Shmangja ose kufizimi përdorimit të duanit, alkoolit dhe kafeinës mund të ndihmojnë në zvogëlimin e ashpërsisë dhe frekuencës së simptomave. Mjekët mund t'ju përshkruajnë medikamente për trajtimin e simptomave të rënda. Ato përfshin ilaçe për rritjen e nivelit të dopaminës në tru, ilaçe qetësuese siç janë benzodiazepinat, opioidet në raste ekstreme. Pyesni mjekun tuaj për ndonjë efekt anësor potencial të këtyre medikamenteve nëse ai ose ajo ua rekomandon.